Kjo është rruga hidrovor, autostradë, është një ndër rrugët më të rëndësishme për sa i përket turizmit. Po edhe Shqipërisë. Po. Kjo është ajo që më ke nxi jetën mua. Apo jo? Nxi tamam jo, po atë rrotën. Është rruga që vjen nga autostrada në Tale, akseson komplet të turizmin e Tales, bregdetin, që është në zhvillim. Dhe besoj ju e dini mirë se çfarë projektesh po përgatiten për të zhvilluar këtu. E mendoj se përveç se edhe akseson gjithë këto shtëpiat që janë nga Rila deri atje, por 5 minuta i bie që Rila të mbërrijë në Tale. Ka jep mundësinë e këtyre shtëpiave të krijojnë edhe në një turizëm familjar shumë. Një histori tjetër. Si jeni? Mirë. Si dukeni, si je? Mirë, si dukeni, si vërë, se bon. Si jeni mirë, si dukeni. Mirë. Se, mirë. Respekte. Mirë, si si jeni, si jeni, si jeni, mirë. Mirë. Si jeni, mirë, si jeni. Respekte. Si jeni. Si jeni. Se e dalë. E ti, për mu. Mirë, si jeni. Mirë. Respekte, si jeni, respekte. Respekte. Di për mu, si sa e, ka ardhë ariu cirkut. Mirë, respekte. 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 Hajde këtu, hajde. Mirë. Mirë, si jemi këtu? Paula, Sa vjeç je? Sa vjeç je? 10. 10? Po. Je mirë në mësimin? Po. Bravo. Mirë të dua. Mirë, si duhet. Mirë, mirë, sa bëhet. Mirë, si jeni. Mirë, si jeni. Si duhet. Respekte. Respekte. Si jeni. Mirë. Mirë se erdhe. Si jeni. Si jeni. Respekte. Mirë se erdhe. Respekte. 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 Mirë. Mirë se erdhe. Mirë. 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 Respekte. Gjatë 3 kilometra nga lidhja me autostradën deri në det. Praktikisht nuk është se ka gjumë, përveç segmentit që është një gjumë dheu, pjesa tjetër nuk është se ka gjumë fare. Dhe do trajtohet e gjitha me gjithë nënshtresat, me gjeotekstil, sepse është edhe çështje bazamenti për të krijuar qëndrueshmëri. Ne shpresojmë që sezoni tjetër turistik kjo të jetë e mbaruar dhe aksesueshme për gjithë. Vitin e ardhshëm. Normal, po, normal, po shpjegohet se pastaj na kërkon policia sot. Shpjegohet se Sa më shpejt është më si mirë. policisë nuk është mirë me qenë paqartë. Ti që kemi E në Ajo tale, që është e rëndësishme është si projekt ka dhe veç rrugës, do ketë trotuar në njërin krah, ka dhe korsi biçiklete në krah tjetër. Pra këtë edhe një lloj atraksioni turistik, jo vetëm rruga si akses për makinat, por edhe për gjithë qytetarët që duan të vizitojnë zonën e tjerë. Ne kryeministër kemi bë projektin e rrugës tjetër. Aman, hajde çik këtu me atë kapele se më mytë fare, ma hajde. Hajde çik me atë kapelen Make America Great Again se më mytë. Hajde, hajde. S'ka kohë fare, hajde. Mirë se erdhe. Mirë, mirë, ku e ke gjetë këtë kapelen, ma? Ma kanë shumë dhurat. Ta kanë çu dhurat, ah. Mirë. Se jam me trunin unë. E dalë të fare. Ah, Make America Great Again. Amerikën mirë do ta bëjmë, po e Lezhën si do e bëjmë? Mami është në Amerikë. Ma mirë dhe në Amerikë. Mami është të bërë, shumë mami. Apo kemi policinë me vete është këtu, s'kemi... Por, policia, krejt populli me ne. Policia është me ne, thuj, policia. Po, pra, Ja, polic me ne, na me këta, krejt populli me ne. Jo, Sa të kenë ata në Që të jemi Kalizeni? qartë, kur them kemi policinë me vete, kam fjalën për Pjerin Sa Ndreu, të kenë nuk ata kam në fjalën për Kalizeni, uniforma Shqipëria do blu. lulëzoj për ditë. Tani më ju thonë të drejtën, kjo rrugë këtu është prej, se di, një 3 vjetësh një çekan në kokën time i policisë. Bam, me, bam, me, bam, me, bam. Derisa e përfshim në programin e fondit të zhvillimit, bëm edhe projektin, edhe tani po bëjmë dhe realizimin. Edhe do jetë, besoj, për ju të paktën që jeni këtu, se për tjerët Pjerini thotë do jetë për gjithë Ballkanin, po për zonën do jetë shumë domethënëse. Ndërkohë që për hir të vërtetës, tani për te shakas që është vetëm gjysma të vërtetës, kemi projekte shumë të bukura këtu në zonën e Bregdetit. Në Tale, po dhe në gjithë zonën e Bregdetit, mos ja zvoglo, se po the vetëm Talen, ky pastaj mërzitet, po pse ma zvoglo, nuk kam më shumë. Edhe janë projekte shumë të bukura, zhvillimi edhe do sjellin shumë ekonomi. Respekte. Mësime të shkëlqesh. Çfarë dëgjoj këtu? Çfarë do fuzësh këtu sot do kesh nesër? Sa më shumë fuzësh këtu, ai më shumë do kesh nesër. Lej këto çunat, çunat janë në tjera ujra. Ti fokusohu ke mësimet. Le të qeshin këta. Kur të rritesh do vinë të kërkojnë mend ty të gjithë. Ke mësimet ti. Aty. Mos fal asnjë faqe. Të gjitha çfarë lexon fute këtu. Hajde. Gjove ti mo. Apo ti ke tjetër e din.